shkruan Bledi Lumani. Më 6 dhjetor, ditën që në Tiranë zbarkojnë kryeministrat e Bashkimit Evropian, një ngjarje e rëndësishme kjo për një vend të vogël si Shqipëria, Sali Berisha ka premtuar se do të organizojë një protest. Ai thotë se me anë të kësaj proteste kërkon t'i tregojë Europës fuqinë e opozitës shqiptare. Me pak fjalë të tregoj se edhe pse është shpallur nën grata, ka ende fuqi të mbledh njerëz dhe të shkaktojë trazira. Ndaj BE duhet alert të qetë në këto kod vështira për botën, ndryshe ai do bëj gjëmën. Por ndërsa Berisha po përgatitet t'i tregojë fuqinë e tij Europës, ditën që BE zbarkon në Tiranë, ajo që nuk dihet është nëse Ilir Meta do e ndjek pas në marrëzinë e tij. Në daljet e fundit publike Meta e ka shmangur përmendjen e protestës së 6 dhjetorit dhe për momentin nuk ka asnjë konfirmim nëse ai dhe partia e tij do të marrin pjesë. Edhe pse aleat të ngushtë kur vjen fjala tek marrëdhëniet me ndërkombëtarët, Ilir Meta ka pasur një distancim të qartë nga Berisha kohët e fundit. Mjafton të kujtojmë këtu takimet e shpeshta me Jurikim vetëm pak muaj pasi deklaroi se ishte gati të vritej nga amerikanët tek mali me gropa. Ajo pjesëmarrja e tij në një pritje të ambasadës britanike vetëm një ditë pasi Sali Berisha kishte akuzuar ambasadorin britanik si të korruptuar, provat e cilit ai do t'i publikonte së shpejti. Ndryshe nga Meta që ka moderuar në mënyrë drastike gjuhën ndaj ndërkombëtarëve, aleati i tij Berisha është bërë më agresiv se kur ndaj tyre me akuza deri për korrupsion seksual. Për të arritur tek 6 dhjetori që është qartë asnjë një proteste pa precedent kundër perëndimit, nga partia që u krijua pikërisht si ajo që do na çonte në perëndim, jo që do na përplaste me perëndimin për fatin e Sali Berishës, ndërsa nga PD disa deputetë të saj janë shprehur qartë asi se kjo që po bën Berisha nuk është normale, madje një goditje e rëndë për demokratët tani pritet përgjigja e Metës, sepse 6 dhjetori përveç se një protest kundër perëndimit, është edhe një provë për Ilir Metën nëse do e bashkojë apo jo fatin e tij me Berishën deri në pikën kur pastaj s'ka më kthim pas. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.